tani këta po kompromitohen, kompromitohen edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian në tërsi, edhe shtetet e tjera, kushdo që thjesht në mënyrë deklarative i kërkojnë Serbisë mëshirë, që mos të nxjerr këtë ligj që vetë e ka bërë, po pra, që i bie jurisdiksioni për territorin e një shteti tjetër. Sa gjasa ka që të implementohet ky projekt ligj? Dhe kjo është më e rëndësishmja. A gjasat janë zero. Gjasat janë zero, këta sigurisht. Se shqetësohen nga shumë, Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian. Jo. Po këta shqetësohen se këta nuk e kanë bashkë me të mirë, sepse këta shqetësohen sepse po e shohin që kush është pengesë në realizimin e marrëveshjeve të Ohrit dhe marrëveshjen e Brukselit që ishte vitin e kaluar dhe paraprakisht. Dhe tani ata e dinë, mirë po Serbia në një farë mënyrë po vepron tepër mirë. Pra po thoni, avokat, vetëm një sekond, po thoni që ndërkombëtarët nuk duan ta lënë Serbinë që të gabojë, prandaj reagojnë. Pra nuk duan që dali po keq le të themi. Serbia gabon qëllimisht, Serbia gabon qëllimisht sepse deri më tani loja ka qenë kështu. Ai që ka qenë më i ashpër, po dhe më themi kështu që nuk e ka dëgjuar fare bashkimin ndërkombëtar që ka qenë Serbia, ka përfituar shumë. Ndërsa udhëhesit e mëhershëm para Albin Kurtit që nënshtroheshin thuja se të gjithë, meqense një pjesë e madhe e tyre kanë qenë jashtëzakonisht të korruptuar dhe duke qenë jashtëzakonisht të korruptuar, ishin faktikisht edhe të shantazhueshëm, saqë ata edhe pse e shpallën pavarësinë, edhe pse u pranuan mbi 117 shtete në vitin 2008, po them, pastaj më një herë, kemi thonë me qindra herë i lirë, po e themi edhe një herë, u betonua pavarësia jonë me vendimin e gjykatës më të fuqishme në rruzullin tokësor, që është gjykata ndërkombëtare drejtësisë në Hagë, që merret me çështje ndërshtetërore dhe e tha, sepse Serbia e dërgoi këtë kërkesë, tha që Kosova nuk e ka shpallë pavarësinë e saj në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare, po. Meqense siç e dini lirë, në atë kohë kemi qenë në administrim të OKB-s. Dhe pastaj gjërat ndryshuan. Këta tanë filluan të negociojnë me Serbinë për çështje të brendshme të Kosovës. Dhe Serbia u bë aq e ledhatueshme saqë filloi të negociojë apo të përmendet edhe ndryshimi i territorit. Dhe kur u përmend ndryshimi i territorit të Kosovës, sigurisht në favor të Serbisë, gjërat ndryshuan sepse ishte rreziku për një sistem domino, sepse këta tanë me nënshkrimet e veta i kanë falë malit të zi 8250 hektar tokë dhe nuk ndodhi asgjë. I kanë falë Macedonisë 2500 hektar tokë dhe nuk ndodhi asgjë. Kush e ka falur? Kush e ka falur, avokat? Të parën ja ka falur Ramush Haradinaj. 8250 hektar tokë ja ka falur Ramush Haradinaj malit të zi. Edhe pse i njëti ka qenë në protesta kundër kësaj, kundër këtij demarkacioni, për më tepër se 3 vite së bashku në protesta me lëvizjen vetëvendosje dhe në atë kohë themi me gjithë opozitën. Mirë po ja që erdhi në pushtet ashtu si që erdhi, pasi që erdhi në pushtet, si thot Albini Elshoj Bajrakun, e nënshkroi atë që ishte kundër saj për 3 vite. Dhe e nënshkroi demarkacionin me malin e zi që ne përjetësisht i humbëm 8250 hektar tokë që nuk do të na kthehen kurrë. Ndërsa në raport me Maqedoninë ishte një këshill tranzitor themi partive politike shqiptare diku në vitin 2000-2001 dhe po ashtu nën ombrellën e OKB-s këta u pajtuan që t'i falin Maqedonisë 2500 hektar tokë. Që po i bie? Ne pasi që u çliruam nga Serbia deri më tani i kemi humbur mbi 19.000 hektar tokë, që i bie, themi kështu, ata që nuk e kuptojnë, i bie që mbi 19.000 stadione të cilat janë në Tiranë. Do të kaq kemi humbur me nënshkrimet tande. 19.000 stadione. Kuptoni, stadioni Albania Arena, do të thotë besoj që mundet ta imagjinojnë ata. Po, kjo ishte një çështje krahasimi. Jo 1100, po 19.000 që i bie prafërsisht sa krejt territorit i Tiranës. Po, avokat, ju gjatë gjithë kohës vendosni theksin tek puna e mirë e qeverisë, e majorancës, kryeministrit Kurti. Po, ama si e shpjegon këtë progres raport, ju edhe ai është mirë publikuar kohëve të fundit për Kosovën? Po, kjo është në mënyrë rutinore, sepse këta, po që se do të kishin të drejtë që të bënin raportet të progresit edhe për Vatikanin, do të gjenin sigurisht që diçka sipas tyre nuk është në rregull. Sepse këta i bëjnë gjëra të tilla. Mirë po, në raport çfarë kemi qenë, tani Kosova shumë më mirë. Dhe sigurisht që raporti i progresit nuk do të jetë kur, themi 100% i përmbushur nga çfarë mendojnë ata. Po këta që i bëjnë këto raporte të progresit, fillimisht duhet ta shohin vendet e tyre, se a janë okay apo nuk janë okay. Dhe si është e mundshme
që të bëjnë raportet të progresit për Kosovën, për Shqiprin, për vendet të tjera, po pse nuk bëjnë për vetë vetën, sepse në shumicën e rasteve, ne jemi shtete shumë më të mira se ata që bëjnë raporte për ne. Po paramënon e ne të bëjmë për ta. Çfarë do të gjenim na në sistemin e tyre? Do të thotë, në sistemin e tyre themi shoqëror, juridik... Se cili shtet jemi më mirë ne, për shembull, avokat Gashi? Shqipëria dhe Kosova, se cili shtet jemi më mirë? Po nëse ne fillimisht nuk duam që t'i ndajmë shtetin e Kosovës dhe Shqipërisë se jemi ne, edhe pse jemi në dy shtete, po besoj që Shqipëria është më e avancuar, për shkak se është shumë afër themi kështu negociatave që është për Bashkimin Evropian, për të kyçur faktikisht për të bërë një ditë anëtare Bashkimit Evropian që mund të jetë viti 2030, por nuk besoj se pse ne duhet të ngutemi rreth Bashkimit Evropian, kur ne me ekonomi të varfër mund të jemi pastaj. Ne ndoshta mund të jemi më mirë me vendet e Ballkanit, por raportin nuk na e bëjnë ato, apo jo, na bëjnë vendet e Bashkimit Evropian, prandaj edhe unë kisha kuriozitet për të mësuar se cilët janë këto vende që janë më kese, Shqipëria dhe Kosova.